26 nëntori është një datë domethënë se për Durrësin, pasi shënon ditën e ngritjes së flamurit. Por në të njëjtën kohë, është lidhur me tërmetin e 26 nëntorit 2019, ku qyteti bregdetar rezultoi më I dëmtuari, me humbje jetësh njerëzore, por edhe banesa të dëmtuara që u kthyen në gërmava. E ndërsa kryebashkiakja e Durrësit e anashkaloi këtë moment që prej 4 vitesh ka kushtëzuar jetën e banorëve të qytetit, në fjalën e rastit gjatë ceremonisë së zhvilluar në kuadër të ngritjes së flamurit, Presidenti I Republikës e cilësoi 26 nëntorin e 2019 si një moment reflektimi për të gjithë. 4 vjet më parë ky qytet dhe banorët e tij u përballën me një nga fatkeqësitë natyrore më të vështira që ka kaluar vendi ynë në dekadat e fundit. Vlerat njerëzore të këtij qyteti dhe kombit ton si humanizëm, solidariteti, angazhimi, mobilizimi dhe puna jashtëzakonshme bëri që gjurmët e asaj fatkeqësie të kalonin sa më shpejt. Sot pas 4 vitesh e kujtojmë me respekt viktimat e tërmetit të 26 nëntorit. Të nderuar qytetarë Durrësit, këtë ditë shërben edhe si një mundësi për ne që të shikojmë të ardhmen me shpresë dhe vendosmëri. Këtë ditë e të kujtojmë mësimet e skaluarës dhe të përdorim ato për të na udhëhequr në rrugtimin tonë në të tashmen dhe të ardhmen. Durrësi është porta historike e Shqipërisë dhe e kombit për në Europë dhe I tillë do të mbetet edhe në të ardhmen. Ndërkohë, në fund të aktivitetit, kryebashkiakja Sako tha ndër të tjera që kujtojmë ata që humbëm jetën në këtë ditë, duke shtuar se është bërë një punë e madhe nga bashkia, por sot është momenti për të folur edhe për pavarësinë e qytetit. Kujtojmë ata që humbën jetën në këtë ditë, dhe jemi ende duke punuar në fakt për rikthimin e familjeve. Është bërë një punë e madhe nga bashkia Durrësit, por sot është momenti për të folur edhe për pavarësinë e qytetit. 4 vite pas tërmetit, problematikat vazhdojnë për familjet që u dëmtuan. Ndërsa është e pamundur të ketë një bilanc përfundimtar, pasi procesi I rindërtimit nuk është mbyllur. Aktualisht, 2500 familje prej mbi 8 muajsh nuk kanë marrë bonusin e strehimit. Sipas bashkisë së Durrësit, ka përfunduar rindërtimi I 7 pallateve në të njëjtin truall dhe 9 në zonën e Renomanës. Në të njëjtën kohë, 73 pallate me nivel dëmit DS4 janë në proces përforcimi dhe 101 shtëpi individuale, ndërsa mbeten në pritje 6 objekte me nivel dëmit DS4 për riforcimin e zbatimit të punimeve dhe 83 pallate për të cilat është kërkuar fond për projektim.